Mirëseardhët një është unë Graniti, ose do koha me lujtë këto 5. Një parkur interesant të me mu është edhe Elisoni 99. Hello, që në poskaron një kush shumë e keqe, ta mërë mu përshtot me shëtë kohën kur edhe postohet video që është e torë. Okej. Okej, është bështë. Okej, morëm pak ma qitë kësoj herë edhe shkojnë ama sigur. Let's go. Uj, kalova dy edhe. Okej, mira. Ua, Aljena. Okej, ishtë ta me Aljena së nga vona jara. Opa. Me qëtë kohën e keqë që është përdo këtë si film, ha? Okej. Wow! Kalimi ma e mirë në herë, ha? Qa fatë? Ishe mirë ti? Te për ke kalimi mirë. Ah, fuck! Të rojë, shaj të ukan. Që që është dhëtë me kry këta? E, po mbri dhe gjestik o sajrë po karu fe. Po. Dishka të cëllë njerë se këshurin vedin së mundën me ditë. Qysha. Prejve. Wow! Ta ka trem! Ta ka ngull kora kesh! Sa ka që me boost ka shpërthyja jo! Ka shdiqa dhe, shdiqa përlesh! O, prap me hes në... O, kujdes! Ma se pështu këtë ratë, se ti pisje! No! A, më shajto ka! Shumë harrar ka gora, ha? O, që të. Tu hezën për këto ndërtesë të lartë, ato më duk vetja si të Fast and Furious, ku hi dhe ta për ndërtesë. Mas! Okej, ta hapa rrugën, si ishte i to... Fut, bu! Pse pa ka këto bus në qenë të tremë, o vla? E, qa shpërthaj ti shka qatë ja? Ku e që është për mdritë gjithë stiku? Okej, për më bëqenë, no, vish pak më ndjatë, jo, anë qëmë. Jo, anë qëmë. Gje, ngrej kamerë për naltë, në duket mirë në video, bro, tjeti. Për qka? Me pa vetima dhe qa? Me pa për poshtë. Ngrej kamerë naltë, në shifë për poshtë. Okej. Prap shumë t'holë, e, anë allodhë. Come on. Pret pak e lisan, pret se me t'vropë. Ti më spret, vish, atëm gabën e i sen. Okej, kësa jere. O, kuku. Mira, kaloha. Uoooo, arro ka topin, që ku shkaj topin? Kuj ka kamera klej, që është van out hall. Elisan, njetë në rolle kura kua që është e kesha, dhe në qapën graniti. Se gjumë. Ose lujna i sa një qësë dhe gjoj, ose jafës gjumë. E, po hallo Elisan, asë po shijet. Kuj e njësa pëtot? Zdi. Më shaj toka. Me lodhe mirë të t'hollat, se di që a pasër. A ku këna me shku t'Alieni? Te Alieni, për mënajt e UFO. Ka ka shumë, pa Alieni UFO është. E, isha t'o e spejt... Qa për thukle, Alieni kë ka UFO, a? Po... A nuk është... UFO nuk do me thonë që i ka t'paj kur që me Aliena. UFO e thjesht një... objekt të rrus që... nuk dihet qka është. Është një kështë, po nuk i dihet qka. I pa identifikum. Aha. Ta një se këpëllo. Mënët me ka një rusëve, i kinezve. Pes, mërë. Ka dalë, mësë bë presjan. A pak, që është pëm dritë gjistiko. Plus kjo koha keqe, që ta është më lëgër shumë perfekt, jam të shku. Ta më ta shumë perfekt e knoqa. Qëta shë jam apet perfekt. Jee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 
pëmpëqen. Mira. Shumë harrar kjo gora. Ok, kryva. Jo, kryva me shpecikrë. Fa budolli! Pse më re u rruka të? O, në flak. Tja, ma lëmë rëpa me eja. Në flak jam. Ta ka lëva ta të burë. Flak nuk ka na i sem fështirë, pa burë së pëm gjumë. Shumë po silët që deqëm. Pak me prejkë mu silët majtë, po shkanë komplet majtë. Okej. Okej, shtash për kuptaj këtë. O, po në gusht jena me hi më re lisanë, se ki i din. Zdja sa për me hi, po? Ora. Okej. E, kryva, dola në rrugë normal. Kuuu, apë e zjorë. Edhe shfarë zjorë, ise. Uhuu, si në filma. Apë e të hëllë, ise. Qëtash përshë ufën për porat, e ufë këna me mbri. Më ndollë e finish ishte. Nëse e që ashtu gora me mbri të ufën. Okej. Gji, po, zë... Më! Rosh. Ama, mira, checkpointi është, sa që nga këti nga isen mropa. Shëm. Paja nol gozin! Paja nol! Pse a budoll? Pse më repreke ndjo? Ta o granit, pse a burr? Kit perfect, u shkuvi s'ja ku m'fut ndjo. Sa për qe ku granit ti pojt vetës vetën, vetën, në vetën e tret. Vetën e tram dhe. Okej, okej, prapë më flak më rina. Shumë interesant që atë kur këtë e nërë. Shumë filming do këtë. Ma mirë përshkoj nga ka dole, për mdo këtë floka nga kolë qëtë. Për mdo këtë. Ja, mira. O, është të dzanë rryma. Qa pas, ka përshkime këtë të kolë atë. E mora dhe checkpointin e rodhës. Ajde për mi flok. Kjo vesh flok edhe ngusht. Uhuuu! Se i pasa këtë të hollat fiksim? E, në interesant që ga. Bravo. Errokum topin, errokum topin, edhe eroshkeq, falj. Je pis. Pse a burr? Pse, sa është gjena i ma pëtë keqë, unë thua, Elisonja ka gjithë, për gjithë mirët, nuk thua që kam gjithë. A, Elisonja ka gjithë, qëto, shumë perfekt. Bish me kon njerë me apo finishin, se... Edhe tjera erë ke gjithë që shtu të mira në fillim e taj jonë konë të pakryshme. Okej, shkojna. Ta shtupin se kena, kështu që... Më! Vardojna normal. Kjo me ec po ec. E mora dhe një checkpoint? Mira është. E shtash? A, push, po ku push? Push në dërtesës po do fkap, të përmene në kolëm dërtesës me shku. Hej, përpërvejmë do më bashkë. Okej. Për mdo këtë mëj me e mërë që checkpoint, alo, po. E mërëm checkpointin për ta shku është i rollës, për mas. Okej. Shaja për dhëtë me shku pusht. E shtash, sa ka për motori, e që mu presh motori, Elisa, më prajnë. Së pëmë... U presh motori nuk përshka në vurë. Prit vijona dhe pepe. Oh, ujdis. Zbajke, vish kërja nisi me funksionu normal. Jam përmi zepelin. Plat zepelina ishtu. Qëtash për kuptaj që janë këtu. Oh, rosh për mas. Përmi zepelina do është musil rrath ndërtesi se me shku posh dishysh. Oh, që arroq të? A më sërati prej nolti? Jo. Një drit dishka. Drit duke më të e? Si drit i shysh, ta është më së përshkëllqen te, se ti e shkëllqyës. Wow, gëne ca romantike. Ja për ty, ja për kënd. A të kam jarana jo. Qashtu, qoj. Qoj se për burra. Aha, lift i këga kom këtë. Granet ka të vetën, perfekt. E mora dhe një checkpoint, edhe shtu ku ka... O, finishi! Finishi ato! E tash?
A tu poveš u blokova. Mira, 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 mira. Opa, posa, buckur. Čaš, dobre? Ma! Ma, mora! Ekriva! Kjok je gora, prsad, gora je ufos. Čo što pisao nas, evo kon ufo, ton kone, gena boni ufo. Edhe horroru kon shum, kjo është Elisoni që do da marrë një DNF King. Shum shpejt. Për çka edhe presim, sa sekunda e hipu, du me të prit me marrë DNF-in. O, oh, jep i shmirë, deku. Deku, kështu që kjo ke gora për sëtë, shpresoj që ka pëlqyer në momentin që e sheni këtë video me shumë gjasa, ose jam rrugës për Kosovë, ose veç këm brinë Kosovë, për së rast nëse më keni follow në Instagram e deni a këm rria jo, edhe besa e postaj kur më rrinë Kosovë. Gore në këna kry për 10 minuta, 8 sekunda, Elisoni edhe ma pak, kështu që kjo ke gora për sëtë, ta shërkua me më po Elisoni tuk cy pak. Kuank, kuank, kuank. Shqim video në rrodhës, tung, tung. Tung.